Lajçak ka nisur lëvizjet diplomatike për përmbyllur realizimin e marrëveshjes mes Kosovës dhe Serbisë dakorduar në Bruxelles dhe ohër bazuar në planin franko-gjerman. Takimet e para në këtë vit të ri Lajçak i nisi nga Parisi me sekretarin e shtetit franceze për Europën Laurence Bonnet, ku ka shkruar për takimin që ka zhvilluar me emisarin e bashkimit europian për dialogun Kosovë-Serbi. Zyrtarja e lartë franceze shkruan se në bisedën me emisarin slovak ka pasur mundësinë për të përsëritur përkrahjen konstante të Francës për ndërmjetësimin e dialogut për normalizim të raporteve Kosovë-Serbi nga bashkimi europian. Sekretarja e jashtme franceze ka përmendur gjithashtu zbatimin e marrëveshjes për targat, duke thënë se e mirëpret një proces të tillë në mes të Kosovës dhe Serbisë. Miroslav Lajçak është takuar edhe me këshilltarin e Macron. Në postimin e tij, Lajçak shkruan se apo përfundova vizitën time të parë të 2024, e cila më çoi në Paris. Pati takime shumë të dobishme dhe të rëndësishme në Elize, por dhe në Ministrinë e Jashtme për të përgatitur për muajt në vijim mirënjohje për mbështetjen e fortë franceze për dialogun e lehtësuar dhe punën time, shkruan Lajçak.